Djathi është ushqimi i cili vidhet më shumë në përdyqane. Mjalti mund të rezistoj pa u prishur deri në 3000 vjet. Ananasi nuk është një frut i vetëm, ai është një përzierje manaferash. Etiketat e frutave janë të ngrënshme. Një furrë mikrovale konsumon më shumë energji për të mbajtur orën në punë se sa për të ngrohur ushqimet. Parashpikjes së frigoriferit për të ruajtur qumshtin e freskët, njerëzit fusin në të bretkosta të gjalla.